Shumë ka vendos. Hajde, e bëjmë që sot në ligjin edhe bëjmë edhe referendumin, dhe da bëjmë në këtë përpjekje. Se bëni dot. Do ta bëjmë në këtë përpjekje. Prandaj them premtonet linjën e bazë pa gjetur. Zoti Bushati, e ke të kot që të na bësh ne shpreshumbur. Ne jemi flakëndezës. Jo, ha për herë të shpresës, jo vetëm të shpresës, jo vetëm të shpresës, se keni besimin. Dhe me gjashtë, me gjashtë edhe të garantimit të demokracisë, më falë, edhe kur të mos jemi ne, jo në politikë, për edhe në këtë botë, kaqë. Ky popull do nxjerrë mësime shumë mëdha nga këto 10 vjet. Është një kohë e humbur. Dhe unë shpresoj. Është tragjike, më fal. Po shpresoj që mos të sakrifikojë që ne bëjmë 30 vjetësh. Dhe që do të bëjmë, më fal, më fal, të lutem, lutem. Ti shërbej Shqipërisë për 200 vite që vjen, që kur të mos digje mandatet. Kur të mos tradhtohet integriteti. Ne kjo është për popullin, është për klasën politike kjo. Kush? Kjo nxjerrje mësimi, nuk është për popullin. Jo, jo, po dhe popullit. Një popull, si tha Ledio Bianku në 2 mars, një nga gjyqtarët më të mirë të Shqipërisë, i Strasburgut dhe gjithë. Një popull që fle në demokraci zgjohet diktaturë. Te do të kuptoj po. Demokraci mos e presi, mos e presi thjesht as të dutem, as nga Irmeta, as nga tua, as nga skuqë. Çdo ditë të mbrojë të drejtat e veta, çdo ditë të mbrojë të drejtat e veta. Pa asnjë diskutim. Ajo që ne popull aktiv. Ajo që ne po sepse demokracia o do përmirësohet o do të bëhet më mbrapa. Kjo pra dhe kjo ska sanacion nuk ka. Tani është puna si përballohet diktatura për të rikthyer demokracinë, përballohet me protest paqësorë, duke i vazhduar ti thuash njerëzve që Edi Rama po ju vjedh që kanë 5 vjet e 6 vjet që e din, zoti, apo zoti Kushtati, apo me të gjitha format paqësorë